Në ditët dhe muajt e fundit, situata po keq përdore shumë sepse janë duke u afruar zgjedhje. Në vendin ton nuk ndërtohet kamp për emigrant, por ndërtese re pranë qendrës për pranim të dëhuajve, e cila në vendin ton ekziston më shumë se 20 vjet. Si thot Spasovski, për arsye se ndërtesa në suazat të qendrës aktuale për të huaj në Gazibab nuk i plotëson kushtet, do të ndërtohet objekti i ri. Kjo si që shpjegon, asesi nuk ka të bëj me afganët ose emigrant, apo refugjat të tjerë. A i shton se ndërtesa e re po ndërtohet në Stenkovec, në pronë të Ministrisë e Punëve të Brendshme. I se gradi nova zgrada në centrët zë stranci, vë Stenkovec. I se ga, tuka e ta manipulacija koja što se pravi so građanite, deka takvo nešto se gradi vo Bardovci, vo naseleno mesto i taka natam. Znači, Центарот за странци се гради во Стенковец, на парцела која што е на Министерството за внатрешни работи, целосно финансиран проект од страна на Европската Унија. Në qendrën për të huaj, qëndrojnë shtetasit e huaj, të cilët nuk mund të braktisin vendin brenda 24 orëve dhe të cilët duhet të kalojnë përmes procedurave të caktuara. Për shembull, më së shpeshti bëhet fjalë për punëtor sezonal që janë në vend, qytetar të cilëve u ka skaduar leja për qëndrim dhe zbavitës në objekte hotelerike. Ata që do të mbërin nga Afganistani, nuk do të qëndrojnë aty. Spasovski konfirmoi informatën që dërgoi qeveria se ata do të akomodohen në hotele apo motele. Državljani në Afganistan, koji što rabotele vo misijata në Obединетите нации, vo misijata në Sjedinjenim Amerikanskim Državi, Nacionalniot Demokratski Institut, ili pak vo nevladini organizaciji koji što se zanimavaat со човекови права и нивни членови на семејство. Значи, овде не станува збор за мигранти кои што го напуштаат Афганистан и доаѓаат тука. Та нејте нѓе пон едhe Кријуминистри Зоран Зав, и цили гјиташту поросити се шпензимет për акомодимин e прокошем të këtyre персонаве të të jenë në логари të ШБА-ve ose organizatave në të cilët kanë punuar. Me gjitha të, në shtetin ton do të kenë PCR test, vaksina dhe mbrojtje shëndetësore falas. Mora da i dementireme site spekulacije za bran na begalci, за брана, не знам, можни терористи или било какви застрашувања према државата. Прво се работи за отвореното прашање сме луѓе или не сме луѓе. Скопје, Северна Македонија примила помош од целиот свет секаде. Tani për tani, numri është 450 persona, pjesa me madhe janë gra dhe fëmi, të cilët në etapa do të arrinë në vendin ton dhe në fund të javës. Si thot Kryeministri, por edhe Ministri, shteti jon vetë është ofruar që të jetë pjesë e këtij aksioni të madh humanitar, ndërkombëtar, në të cilin marrin pjesë mbi 70 vende.